Kur flasim për pushimet verore, është shfaqur një prirje gjithnjë e më e dukshme. Muzet janë kthyer ndër destinacionet më të preferuara për të rinjt dhe familjet gjatë verës. Por disa ekspozita shumë të kërkuara, rezervimet duhen për ditë, madje javë përpara, ndërsa radhët për të hyrë janë për një pamje e zakonshme. Kjo mundu të duket e njohur edhe shikuesve shqiptarë, qoftë në Apolloni apo në Muzeu Etnografik të Beratit, historia dhe kultura vazhdojnë të tërheqin vizitorë të shumtë. Ndryshimi është se në Kinë gjithnjë e më shumë ndëri i shohin vizitat në muze si stil të jetës së përditshme, jo thjesht si një ndalesë gjatë udhëtimeve. Pse po ndodh kjo? Nga njëra anë, muzeet në mbar Kinë po ofrojnë ekspozita gjithëpërfshirëse, teknologji digjitale ndërvepruese dhe programe të pasura edukative, duke I bërë reliktet historike më të gjalla dhe më të tërheqëse. Nga ana tjetër, me përmirësimi e standardit të jetesës, njerëzit po I kushtojnë më shumë rëndësi jetës kulturore. Pushimet verore janë bërë një mundësi për të fituar njohuri, për të kaluar kohë me familje dhe për të ofruar fëmijëve një mënyrë më të drejtë për të mësuar historinë. Etja për muze gjatë verës tregon se mënyra si I kalojnë pushimet kineze të po ndryshon. Ata nuk mendojnë më vetëm ku do shkojnë, por edhe çfarë mund të mësojnë apo përjetojnë. Kultura po shndrohet në një mënyrë të re për të kaluar kohë e lirë, por edhe në një vurë që lidh historinë me të tashmen traditë me prezin e ri.